2020. Ju prezantoj një të ftuar shumë të veçantë, unë e kam shumë gjatë, besoj. Na ftuar drita këtu. Po, nuk kemi projektor të shumë drita. Kemi dritë natyrale sot. Një dritë ekstra. Është fjala për Rovena Dilon. Një mike, do të thoja unë personale, s'mund ta quaj dot, sepse nuk është se jemi në marrëdhënie shumë të afërta, por kemi një frekuencë mendimi të njëjtë dhe kjo e kalon atë misin që thon njerëzit jemi miq. Të paktën nuk sot pretendoj. Feeling, këtë është një feeling që bën mirë për njerëzit edhe duket sikur ngajherë të i kalon edhe misit në kontekstin e asaj që njerëzit takohen, konsumojnë biseda, kur njerëzit kanë frekuencë mendimi të njëjtë, është goxha mirë. Faleminderit Roven që zgjodhe të lësh ratinë të dielës edhe të vish në Top Albani Radio. Në fakt duhet të falenderosh. Sapo e bëra edhe publikisht. Kështu që ndërkohë që vija dhe ndërkohë që po bëhesha gati për të ardhur për punë, unë dëgjova një këngë tënde që nuk është ajo që kanë kënduar, besoj që duhet të jetë një këngë ndoshta më korrigjoj më parë te Lazës, Bozhuret apo jo? Po, e ka kënduar, po, e ka kënduar me Fare dhe Laze. Përfundimisht i e kishe qara të këngën, do me thënë mua... Si qita projektet e tjera, tani. Unë e dashuroj atë këngën, në fakt, kënga më pëlqen shumë. Nëse se ka kënduar bukur po, jo, edhe me Fare dhe Laze, por ishte një... Trajtim ndryshe. Edhe unë mua më pëlqen shumë. Unë e kam dashur shumë Limoz Dizdarin. A, si është këngë Limozi, da? Dhe... Kështu që Limozit, unë çdo këngë kam dashur t'ia këndoj, por ai ka qenë ndoshta kompozitori më strikt dhe më le të themi ndalus në këngët e shekullit. Nuk ka lejuar shumë të këndohen këngët e tij. Imagjino tani të bësh një emision sporti dhe të flasësh për Bozhuret, ndërkohë që Ben Manaj pret nga Londra dhe unë i them mirë ngroma. E kam Benin apo s'e kam Benin? Okej, Benin e kemi, por nuk i mbrin zëri sepse duhet të ketë mbetur në kanalin e La Manshit dhe sa thabet kanali që të na vi zëri i Benit në studio. Opa, uap kanali erdhi zëri Benit në Top Albania Radio. Mirë ngroma Ben. Si u ngrisë? Më falenderoj edhe mua sa të më lash barbecue-n tani. Po. Denis të shkoj dita me falënderime sot. Ja pra, kur e hap crown duhet ta hapësh komplet. Tani si ditë të diere meritojmë. Po patjetër. Patjetër. 28 gradë këtu Denis. 28. Okej, edhe në Tiranë ishte vap, po për Anglinë besoj duhet të jetë gjë e rrallë apo jo në qershor kaq. 28 këtu për kriteret e Tiranës. Ah, kështu që ju gati po shkoni me Fahrenheit me këtë lloj temperature. Okej, okay. Ben, si ishte djela për ty sot, sepse besoj që u kënaqe shumë që Britania, Anglia. Jemi me lajmet Britania, po jemi me skuadra Anglia. Anglia fitoi me Kroacin, apo jo? Absolutisht, sot kjo mbas dite përveç temperaturës ishte me shumë gjëra të para këtu në Wembley. Ishte e parë që Anglia fitonte një ndeshje në një kampionat evropian. Po, e nisi me fitore se ka pas 6 barazime, mos gaboj, dhe 4 humbje, më korrigjon nëse jam gabim. Jo, po kjo është fitoria e parë në një finalet e një kampionatit. Po, këtë po them, e nisi me fitore, po. Po, ndërkohë që është era e parë që shënon gol dhe Raheem Sterling, kështu që dhe në fakt vetëm për atë golin u mbajt sot ndeshja, se s'është bërë ndonjë ndeshje të mirë, të paktën me atë cualitetin që shohun futbollin. Tani, nëse do të citojmë atë trajnerin e famshëm gjerman, cili është rezultati më i mirë një mbi kundërshtarin, ja ka vletur besoj. Po, absolutisht po. Vetëm një gjysmë goli duhet, vetëm një gjysmë goli. Ja, vërtet ishte një ndeshje bukur. Okej, nuk ishte Kroacia ishte në nivelin e saj më të mirë, madje do të thoya që ishte një llojkie e asaj Kroacie, më parojmë që janë nën kampionët e botës. Plus që anglezët kishin dhe një lloj kështu, një lloj hakmarrje ndaj kroatëve për shkak të eliminimit të gjithë finalet e Rusisë, kështu që natyrisht hakmarrja shërbet më mirë ftohtë. Okej, gjithsesi Ben, nuk e di, po kishte një gjë që nuk më, do të them, ma çakordoi atë lezetin e fillimit lojës me Anglinë. Do të them, diçka nuk po funksiononte mirë, sidomos pjesën e dytë, më duk më pragmatiste. Kishin hallin e një barazimi, u utroqën mbrapa. Do të them, po të ishte një skuadër tjetër dhe jo Kroacia që nuk ishte aq e qartë në lojë, mund edhe të kishte psuar një gol Anglia dhe pastaj gjërat mund të ishin ndryshe, apo më duk kështu mua gabim. Ndoshta, por mos harrojmë edhe një gjë tjetër që po të thotë. O Ben, më fal që ta relaksojmë pak situatën. Po ne të dy që po bëjmë si trajner tani, e kupton? Ka ardhur ky moment, e? Kemi mbritë tek ky moment, domethënë. Okej, okay, dakor. Falë tani, mos fut dhe Limoz Dizdarin këtu se do tërbohet. Dgjoj, mos e merrem,
mos e neglizho limozin, sepse mund ta ketë padur pasion të fshehtë dhe ndoshta po drejton ndonjë ekip në këto rrethana aktuale. Është në Ksamil, ka një teatr atje. Dhe më që ka teatr, mund të ketë edhe në skuadër aty, po në ekip vogël. Unë shpresoj ta kem komçi atje. Po, ore para shpresojmë ta dëgjoj Limozi edhe mos na marrë inat se ka, e ka kap çik inati se çan ca njerëz që duan ti marrin pronën, se çka ca historik kështu aty tani që ka dalë në pilaj. Gjuna nga Zoti, po janë artistë. Nëse këto janë hallet e Shqipërisë, kalojmë nga hallet e Evropës, futbollit pra. Halli madh, po. Kalojmë nga halli madh, se halli madh e sfumon hallin e vogël, po. Jo, ajo që unë mendoj që ndodhi në fundeshje është edhe fakti që duke pasur parasysh edhe grupin, duke qenë se është Skocia është edhe Republika Çeke, besoj që këto dy ekipet ishin pak të kujdesshme, ndoshta edhe me barazim do ishim mjaft të kënaqur, por gjithsesi ndeshja shkoi mirë për anglezët, fatin mos harrojmë 26 minuta të parë ishin shumë mira. Po, shumë mirë. Ishte shumë. Unë mendova që kjo ndeshje shkon 3-4 gola për Anglinë ashtu siç nisi. Po, mos harrojmë edhe temperatura, me thënë të drejtën u duk që u lodhën nga vapa. Plus si nuk jam mësuar, u lodha dhe unë në shtëpi që isha fresk. Në një kuptim. Okay. Është edhe kjo element, besoj. Alban, ti ke bën tifo? Albana është kolega ime, Ben. Bësh prezentuesi, por nuk desha t'ua prish harmoninë e bisedës, kështu që. Okej. Ti Alban. Faleminderit Albana, m'fal, por nuk e dija që ishte ju aty, kështu që s'faj të listit. U bëj shumë falënderim. U bëj i burr i gru i burr. Denisit po e shijonte shumë biseda me ty, kështu që nuk desha ta prisha këtë energji të mirë. Do të them, energjia e mirë u tejtua, kështu që nuk besoj se ka gjë për të shtuar, përveç se falenderojmë që ishe pjesë. Jo, po s'po mbyllim bisedën edhe me ty. Po kemi dhe Rofin. Okej. S'ka problem, ja, unë i dëgjoj me shumë kënaqësi. Benin e kemi gjithkohë se do komentojmë Hollandën, e kemi historinë me Benin, kështu që Roventi bën tifo për ndonjë skuadër ndërkohë në Evropë. Këtë tani jo. Sa e prerë ishe, po. Tani jo. Po pse? Kur kam qenë shumë me zjarr. Me kë? Me kës kam qenë, po, për shumë kam qenë me dalë. Qëfar të bëndet i ndryshoje? Po, ti që kësi unë, se unë kërshof, unë mjafto të shof një deshje dhe ndaj me këja amë, dhe bëjt tifos dhëk në atë, e shef, pra ja, për frekuenca, ja, kërë është frekuenca. Rof, bëje tifo për shdo në deshje? Unë bëja tifo për Danimarkën, sepse kështë një lidhje me Danimarkën prej Hamletit, edhe shdo gjithë danezë unë e dëshuroja. E diti që pëlqen dhe mua Danimarka që të shkoj një herë në Danimarkë. Ben, ke qenë në Danimarkë ti ndërkohë që ta bëjmë kështu bisedën, ta shpërndajmë? Duhet të kesh qenë në Danimarkë besoj apo? Jo, nuk kam qenë fatkeqësisht, është një nga vendet e pastra ku kam qenë, po. Okej. Okay. Unë dashurim për Hamletin e konsumen e Shakespeare-it. Bëhet një treshe tani. Po prej aty pra, po prej Shakespeare, për Prince of Denmark nga Shakespeare kemi të gjithë. Po. Jemi ke Danimarka, ti ishe me Danimarkën në 86-ën, po. Dhe kishte një ekip shumë të mirë. Me Laudrupin, me po. Dy vlezrit, njëri që është trajneri i Barcelonës. Ti je zakonshëm, edhe sigurisht. Po morën europianin atëherë. Jo, nuk kanë marrë europianin. Kanë marrë europianin, po. Ky është lajmi i sigurt. Kanë marrë Danimarka është pall kampione e Evropës. Atëherë në kupën e botës, ata kanë qenë. Po, kjo është për kupën e botës, kurse morën europianin pastaj. Morën europianin, okay. Dhe në kupën e botës kanë qenë ekip shumë i mirë, sigurisht. Shkuan, nuk e di në gjysmë finale. Kam përshtypjen që do ta kenë marrë në 92-shin ose 4-ën, si vjen. Jo, në 90-ën është botërori, 92 ose 92-shin do ta kenë marrë ata, sepse në 98-ën ka marr Franca. Kështu që praktikisht i bie që ta kenë marrë atëherë. Okej, okay, po kot statistik kot ishte kjo. Kjo ka qenë. Nëse. Atëherë kanë qenë ai Breziart, më thënë. Po, Breziart Danimarkës, atëherë qaja, kur rriheshin ata urrana. Ishin të zeçëm edhe si bjonda ashtu edhe. Pra. Okay, edhe unë isha në kulmin e voglisë, po, pra, po, është ajo pjesa e kaloja moshën e adoleshencës, kështu. Që të krijohet afeksion më njëherë me gjëra momente. Me ato gjëra që ti do kot, ja, Danimarka, pse ishte kjo lidhje? A kishte shumë vajza tifozë në atë kohë? Në Shqipëri të pak, Shqipëria ka qenë e mbushur me goca tifozë Tirana. Ja, s'ka pas shumë. Ka pas. Në klasa zgjeshim gjithë. Ato që ishin zjarr apo mos. Si ishte një vajzë tifozë flasja se kot. Diferencionte nga të tjerat, ne ishim, po ne ishim gjithë tifoz sepse kishim baballar një tifoz. Po, kjo po. Pre baballarve gocat ishin me ekipet e vajzave dhe secila klasë kishte me Tiranën. Po ti ke qenë Tiranë ndërkohë? Unë isha me Partizane se babi im donte shumë Partizane. Prej 100 nga panajot pan. Okej. Edhe kështu që unë isha me Partizane, ziheshim, jo ishte kështu, ishte ashtu. Babi ishte me Partizane, ëh? Shumë me Partizane. Okej. I çmëm dur dhe me Italinë, ka qenë babi im shumë se ka tradhuar kur ekipin e tij të zemrës. Qartë, e kuptoj. O Ben, ndërkohë që Rovena thotë që ishte atëherë tifozë me Danimarkën, ti ke qenë gjithmonë me Anglinë apo? Ne u ngjëm në Hollandën.
Ja, kishe shumë ja, Holanda do fitoj sot. Do të thënë, ke qenë me Holandën dhe si më me Holandën apo ke qenë je dhe mbetesh me Holandën? Se unë ka isha me Holandën, ishte Rovena me atë dashurinë e parë, kuptohet, Rovena ka qenë vajzë elegante dhe artiste, asë diskutohet, kështu që plus i ka pas babin me Partizanin, me Rome Partizanin, kështu që... Çfarë lidhjesh? Gjithsesi, babi im italian e kishte gjithë jetën, kurse unë një herë bëhesha me Danimarkën, një herë Gjermani. Po çfarë kishim ne komisar Katanin, kishim me skretë të shqyrtë. Ka pasur tifozët e asaj moshe kanë qenë tifoz, domethënë sportin e kishim atëherë një gjë të rëndësishme në jetë, sepse s'kishim gjëra të tjera, festivalin në radio televizion dhe sportin kishim. Se kishte sa gjëra të tjera, po. Ha një herë na thoi një gjë tjetër na kujtosë. Po ishte muzika britanike për shemb. E ku dëgjonim do? Po pas para 90-së. Para 90-së ja kam një kaset Led Zeppelin e kisha dhënë shi Maxwell. Unë kam pasur magnetofonin më të mirë në botë që ishte Radio Sonora. Dhe stacionet e Jugoslavit atë jepin më shumë muzikë se çfarë sot stacionet Top Channel e gjithë bashkë. Muzikën më të mirë kanë dhënë. Ka qenë një emision ditën e martë, Happening quesh, në Radio Tito Grad, se kështu quesh radio. Radio Bara. Radio Bara, e mor vend që na fute në nostalgji. Se po them edhe atë batutën se i mbaj mend edhe serbisht ato batuta do ta thonë një po edhe Beni disa problemi ka sot për shkak kur hap televizionet shqiptare japin vetëm muzikë latine. Muzikë të tmerrshme, kurse atëherë kisha të rëndom të latine dhe kështu që imagjino me çfarë ushqehen sot ata shqiptarë që duan të dëgjojnë muzikë nga televizion ose radio, kurse atëherë do radio me kallçuk ambulant. Jugosllavi jepte këngët më të mira, elitën e muzikës, që prandaj unë dashuroj muzikën britanike që në gjenezë, që në 3 vjeç. Dëgjoj, fal bem, mbaj çik pauzë batutën. Kush po na shan nëpër makina, nuk po i themi fjalët mbrapsht, po mos na shani të paktën. Se sa shajnë, po themi sa të vërteta. Ne po themi sa të vërteta. Pasa hit parejdi italian ka pasur këngët më të mirë të botës, që që nuk mund të konkuronte asgjë. Hit parejdi italian, po ne natyrisht do ikim edhe sa të muzika, sa të hit parejdi sportit, që mos e kalojmë direkt. Ishin kështu pra. Po, ka qenë gërshet. Po lutem bëni mbaj bisedën vetëm tek radio, mos kaloj ke televizionin që sa të pastaj. Jo, nuk kam punë fare me televizionin, radio është një dashuri më vete. Prandaj po flasim për radio. Edhe do të thënë të gjitha po filloj të flasim se çfarë është jeta në televizionin Kosov, në rrugë aktuar pastaj është më atë. Oh, po. Electric Blue ka qenë ai emisioni i famshëm siç janë këto. Po mirë mos se tani skemi kështu. Pjesë e jetës si shërbim. Po. Nga herë që lëndë që rini njerëzit deri në 5 mëngjesit nuk jepe. Nëse si ç'është. Jo. Si batut maraton sporti shoku im thoshte që në orë 11 natës gjithë banjot e Tiranës ndizeshin. E fort jo. Okej, okay, tani Ben, ndërkohë që sa mirë është kur e bëjmë kështu të relaksueshme bisedën. Albanti ke ndonjë mendim? Jo. Okej, okay, kjo ishte mendimi më i vlefshëm për momentin. Jo, mos kam mendim, u thesh duhet të flas. Okej. Okay. Gjigja më e vlefshme, jo mendim. Le të flasim pa mendim. Le të flas. Le ta lëm mendim okay. Fjalën të kullosë. Tani, kemi reklama gjë apo okej. Okej, pas pak. Kënde ko, Denis, shpalosësh nostalgjinë tënde dhe vitet e lumtura. Një njeri që s'ka nostalgji. Po sigurisht do kesh, se vjen me vitet. Nuk ka të ardhme, di pse nuk ka të ardhme, se s'ka pas të shkuar, se nuk mban mend asgjë. Po pse ka njerëz që s'kan të shkuar? Po mbi nostalgjinë ata do të shkojnë. Shqiptarët janë kombi që mundohen mos kenë asnjë të shkuar fare, presin pap. Mos e themi nostalgji kujtesë, kanë kujtesa shumë të vogla, 10 vjet, 15 vjet. Nuk e di. Po varet çfarë kanë për të kujtuar. Ti ke kujtuar çaste të bukura, për shkakun se ke kaluar një jetë të mirë. Njeriu i kujt duhet të kujtojë çastet. E mirë dhe e keqja. Në momentin që të zgjojnë. Për shembull, e keqja që ndodhi sot. E keqja që ndodhi sot Maqedonisë ishte që mbajti lojën deri në fund fare në barazim dhe humbi. Maqedonia është në European, sikur ishim ne në 2016-ën dhe unë kisha shumë dëshirë sa aty luajnë lojtarë shqiptarë, Bardhi sot është njëri nga lojtarët që luan te Maqedonia, ka bërë një super ndeshje. Nuk e di Ben e pe apo jo? Po po e pash edhe Bardhi e Bejtullahu gjitha, po, vërtet është dohet Bardhi, Elis Bardhi. Bardhi sot ka qenë, unë them që mendoj që ai është lojtari i ndeshjes sot sepse ka bërë një super ndeshje dhe ai luan në Spanjë dhe kjo me sa duket e ka arritur nga pikpamja kualitative dhe profesionale sepse bënte diferencën nga të gjithë lojtarët e tjerë. Merri shumë keq që Maqedonia nuk mori një pikë, do ishte shumë mirë për neve, në kuptimin për neve, për lojtarët tanë që luajnë aty, se
Nuk është se pata ndjesin pak ku po ndiqja ndeshjen e para gjithmonë mendoj hafti kur ishte Kosova aty. Dhe dyta më do ishte. Dyta më kujtonte europianin ton në Francë, sepse unë kam ndjekë gjithë ndeshjet, kam kaluar 3 javë në Francë atëherë dhe kam kështu impresionet e jashtëzakonshme nga i turne, kështu që un pash një klip para 2-3 ditësh që e futëm edhe këtu në Top Albania Radio, emocionet e jashtëzakonshme, do të thënë janë ato rastet kur kujton ato momentet që mund kishim shënuar, mund kishim kaluar. Do të thënë, ca gjëra shumë shumë të forta emotive. Po mbi gjitha ka qenë tifozëria jonë në Francë. Super. Po gocat yje, gocat yje, sa të bukura që i kemi gocat, o zoti i madh se shifja sot ndeshjen aty. Njëri nga ato profesorë. Sa të bukura i kemi gocat. O zoti i madh. Ja pra po e ke Rovenën. Të dyja, yje, ndrini o zot, po. Po ben. Po sa gjuna që shifemi. Si po ndryqojmë. Ta dini që ne po ndryqojmë shumë. Fort. Me fatin Denisi, unë vetëm imagjinoj. Me fat janë gjithë shqiptarët, po ne se vlerësojmë shumë veten. Kjo është çështja, akoma skemi gjetur mënyrën për të vlerësuar veten. Ose nëse kemi një sens vetëshkatrimtar. Po kjo është një histori tjetër që mund të diskutohet e dilema sociale të Enopopit. Sot jemi për europianë. Ruaje për shtator. Sot jemi pasoje, për pasoje. E pasova, po, e pasova. Sa më bëra një pasim të Eno. E të prova? Jo. Okej. Okay. Ishte një pasim me pickim. Me pickim, po. Pasim me pickim. Okej, Ben, mendon që Anglia është besojnë me një këmbë të kaluar pas fitore sotme? Shikoj, nga kja parë pa dyshim është shumë interesante dhe e rëndësishme ta fitosh, por besoj se do duhet presim ndeshjet e tjera, duhet presim për shumë Gjermanin, duhet presim Portugalin e kështu me radhë, Italia është vërtet shumë mirë, kështu që nuk mund të them që Anglia është, kuptohet, Anglia do të kalojë me siguri në grupin tjetër, në fazat e tjera, por është ende herët të flasësh për, sepse njëta gjë na ndodhi me Rusinë, dhe atëherë e shkuam me SMS-ën, football is coming home, edhe pastaj nuk erdhi më në shtëpi ai futbolli. Shkaqë që shumë herët me padyshim dëshira shumë e madhe, aq tepër që finale do të jetë në Wembley, nuk do kishte gjë më të mirë. Ndërkohë që Anglia i bën që duket sipas llogarive sa më shumë fitoja që më shumë ndeshje luan në Wembley, në apo jo, e kam gabim këtë. Jo, janë përcaktuar. Janë përcaktuar, okay. Në dakord. Ja, ndërkohë që Albana më shkruan një mesazh, kolegja ime më thot, a mund ta pyes Benin çfarë muzikë dëgjon Benin? Tallava. Tallava, okay. Nostalgji shqiptare. Po ja, më çam muzikë. Jo, jo, Tallava nuk është shumë nostalgji në fakt. Është gjigzire. Aktuale është, aktuale. Sa vjeç mund të jetë? 15 apo 20? Diku ke, sapo ka hyrë për 15. Për mua 20 shumë. Po në këtë 10 vjeçarin e këtu ka plasur. Ka shpërthyer. Turbo folku atë eca aty. Na thëni këngëtar kështu të famshëm nga këto turbo folku, se unë jam out. Muharrem Ahmeti. Aksy Bardi. Këto janë turbo folku? Po, këto janë legendat. Jam out, kjo po tani, shiko, të jemi të sinqert të gjithë, po thuaj se artistët janë të pakt me, ose me pikatore, ata të cilët janë besnik të asaj rrymë që përfaqësojnë. Për shembull, Rovena besohet këtë kënduar ndonjëherë në live-et e saj, diçka për te stilin që përfaqëson ndër vite. Ndërkohë të tjerët e thyejnë dopak, sidomos jashtë shtetit. Në Angli për shembull, do të duhet shtruar ndryshe biseda. E para herë duhet vish me këndu. Është çështje, është shumë çështje monetare, kjo çështja Tallavas, se njerëzit e shijojnë shumë edhe hedhin shumë lekë. Në përpunim edhe është çështje tjetër të këndosh. Te mund tani. Rov, është e vërtet që nëpër koncertet Tallavas hidhet shumë lekë? Unë në fakt nuk kam marrë pjesë në këto koncertet jashtë shtetit. Po ke parë nga kolegët e tu? Jo, mund kem parë që ose më kanë thënë që hidhet shumë para. Po. Po shikoj, është një situatë ku shqiptarët, si më thënë, në atë moment unë mendoj janë jashtë kontrollit të tyre. Kështu e shikoj unë. Kur, domethënë, kur mbizotron turbofolku tek okay. Shqiptarët, ata janë sikur i ke futur në një është diçka që i ekzalton shumë. Drog. E di si është. Ja. Ka të bëjë me gjakun ballkanik ndoshta? Ja, po, patjetër, pak po. Po ja të bëj një kështu një paralele. Domethënë, e di si më ngjan mua. Me gjakun e pakultivuar. Futbolli që luhet. S'kam dëgjuar gjë tjetër edhe. Futbolli që luan kombëtarja, jo. Sepse shihet kultivohen, kështu që nuk nëse nuk dëgjojnë muzikë të mirë apo të realistë. Po. Ja, po. Ja, kush luan kombëtarja jon çandon? Po, po ben, po.
Me që po bëjmë këtë muhabetin e shijeve dhe kultivimit, absolutisht e çështje kultivimit. Ta ndihmoj pak unë, jo, ta ndihmoj pak bisedën me një krahasim që të bëjmë lidhjen se po thonë njerëzit. Të ndihmuar e kemi goxha. Është post festivali apo është pasoja? Apo është post. Pra po thoja që kjo muzika turbo folk ose çaj tallava. Ngjan si futbolli që luhet këtu brenda, pra si kampionati shqiptar, kurse kjo pjesa tjetër e muzikës reale ngjan siç luan kombëtarja jonë në ndeshje, kur mblidhet mirë, kur mobilizohet. Siç ishte në European fjala. Ja, e njëjta gjë. Kështu që mendoj që jemi në të njëjtat linja, pra atë që prodhojmë turbo folk kemi edhe në futboll, nëse do të thonë. Na qarkullon përgjithsisht. Okej, me kokën për kultivimin, kam përshtypjen që njerëzit sëmohet edhin shumë lek jashtë se shkojnë në për këto koncerte me këto lloj këngëtarësh, dhe është e frikshme për shkakun që njeriu nuk harxhon për shkakun për shkuar për të parë një koncert në audition në Londër për shkakun e morën. Na duhen edhe dy dekada, na duhen që të vim te kjo pjesë. Ose do e heqim fare, do na ngel vetëm tallavaja. Okej. Dakor. Bëjmë çik pushim sepse do kemi një hapësirë të shkurtër, besoj publicitare. Po, diku ke pak sekonda e pa minuta. Pra, s'po them minutat para se mos duket shumë. Dhe jemi më një herë me pjesën e dytë ku besoj që do kemi gjëra të reja, gjëra të lezetshme se do flasim edhe për Hollandën, por do ndalemi çik me Ben Manaj nga Londra. I kemi shkëputur një tulipan Hollandës, sot e kemi në studio. Okej, okay. Ndërkohë që ishte kjo hapësirë promocionale, ne këtu po diskutonim zjarësisht, do thoni ju, po bëni tifozëri për Hollandën apo për Ukrainën. Jo, po flisim për shenjat e horoskopit. Kush ishte kush dhe çfarë bënte kush me kë e si kombinoheshin. Unë me dy dema këtu sot në studio. Do të thënë kur janë dy dema, i bie që ti thjesht kush. Unë jam binjaku në këtë rast. Dakord. Okej, Ben. Uroj të bëhem me kuqja. E kemi Benin në linjë apo jo? Po, në linjë. Ta pyesim te Benin. Po tani me që u ha horoskopi tani. Unë jam peshk. Peshk. Hajde dinamik, hajde. Dy Ben, një binjak, një peshk, fiton Ukraina pra sonde. Me rregull peshk. Prangët goja mjal. Okej, tani bëjmë çik serioz se dua ta pyes Benin. Ben, çfarë thuhet në mediat britanike që unë para lajmërova që me siguri kanë filluar ato investigimet e veta në pikpamjen edhe të hulumtimeve profesionale. Çfarë ishte kjo që ndodhi me Christian Eriksen? Vërtet ishte shokuese, Denis, jam i sigurt për të gjithë, por unë e vura dhe djeni sa sentim, vërtet Danimarka humbi, po fitoi Eriksson dhe padyshim kjo ishte fitoria më e madhe e Danimarkës. Lidhur me pyetjen tënde, ka qenë mjeku i Tottenhamit ku ka luajtur Christian Eriksson, i cili menjëherë si tregonte për mediat britanike sot, gjë parë që bëra sa ndodhi ngjarja, kontrollova gjithë rekordet mjekësore të Eriksson. Raportet. Dhe pashë, po, dhe pashë gjithçka ishte okay me zemrën e tij. Gjithsesi mbetet mjaft enigëm se çfarë ka ndodhur me zemrën e tij. Ndoshta po hitet një hipotezë se ndoshta dhe Covidi mund të ketë pasur një lloj ndikimi, por shumë herë për të folur. Gjithsesi fal Zotit, sigur Zotit ai është më mirë dhe sot ka qenë afër mirë, vazhdon pritetet. Por dje praktikisht ai ka kaluar në infarkt në fushën e lojës, pra aty dhe ka qenë vetëm defibrilator i parë që i kanë dhënë. Po, ishte me shumë fat sepse në një kuptim ishte tragjik ajo që i ndodhi, por gjithçka që ndodhi pas aktit tragjik, pra pas asaj kolpoje që i dha zemra, ishte si një orë me sahat të gjitha veprimet që ndodhen më pas. Pra, çyla defibrilatori që ndodhej aty, mënyra e veprimit, reagimi nga skuadra dhe lojtarët e tjerë. Ajo që mua ka bërë shumë përshtytje djenisë ishte reagimi, sidomos i kapitenit danez me Simon Kjær, i cili ishte jashtëzakonshëm. Albana, Ben, fal. Se ti e di që unë jam shumë transparent dhe nuk e duroj dot fare hipokrizinë radio televizive.
Po flisim me Albanën dhe më tha Albana, është ky rasti ta i këtij kapitenit Kjart. Ai thashë thuaj kur të dali historia që do ftitet për këtë. Madje mediat kanë folur shumë për faktin që ai nuk është nga lojtarët edhe emrat shumë të ndej botëror për të cilën është folur gjatë, po ka fituar kupatar të ato patar. Po është, domethënë ky gest e ngriti shumë lart figurën e tij si sportist okay. dhe si njeri. Për te emrin që për te emrin që ka ai ose që është kapiteni i Animagës, a ishte një akt njërzor jashtëzakonshëm, do më thënë... Po dhe një ftohtësi në veprim për të admiruar në fakt, sepse në një tronditje të tillë psikologjike në atë lloj momenti, njerëzit në fakt mendoj të kishim qenë në Shqipëri dhe ishim grumbulluar gjithë aty. Unë sot kam lexuar statusin, mendoj më të bukur në lidhje me këtë ngjarje. Dikush kishte shkruar, unë nuk do e parafrazoj gjithë statusin, por thelbi ishte ky. Të gjithë po kërkojnë të bëhen si Messi ose si Ronaldo, por në fakt duhet të bëhen si Kjaer. Ky ishte njeriu dhe idhulli që duhet të jetë brenda nesh dhe duhet ndërtohet brenda nesh. Ai ishte kapiteni i dur, njeriu i dur, mjeku i dur, shoku i dur, miku i dur dhe largpamsi i dur. Pra, gjitha këto veti është shumë rrallë të gjesh tek një njeri dhe këto i kishte në fakt në momentin e caktuar, në një moment deciziv për jetën, siç kurse ishte ai i Christian Eriksen, kapiteni i skuadrës së Danimarkës, Kjaer. Po ben. Shiko, Denis, ai bëri veprime të jashtëzakonshme me një shpejtësi të jashtëzakonshme. Ishte i pari që i lvizi gjuhën, pra i nxori gjuhën në sekondat e para të ngjarjes. Ishte i pari që organizoi lojtarët që vendosin atë bllokun që bëri masazhin kardiak, bëri dhe masazhin kardiak. Vajtë gruaja e Eriksenit, afton ishte i jashtëzakonshme, që ai njerëz veproi me një ftohtësi të jashtëzakonshme. Ai është lider për. Po pra, po. Janë njerëz ai duhet të marr patjetër një medalje nga UEFA. Pikërisht për këtë gest të jashtëzakonshëm. Ka shtuar një. Unë mendoj që ai është gesti i vitit në fakt, në një kuptim, ka për qenë me siguri gesti i vitit, sepse europianëve vetë është një eveniment që se janë veprime njëri pas tjetrit të cilat thollën. Dhe ky njeri, domethënë, dominoi, si më thënë, okay, në momentet e para ishte Eriksen në vëmendje sepse jeta e njeriu, lojtari në fush. Pastaj vëmendja dal nga dalu zhvendos tek çfarë bën njeriu. Sa forcë ka njeriu për të pamundurës ose për të rrethanave që mund ndodhet në një moment në një çast papritës. Unë mendoj që po ndodhi mua kjo për Albanën, unë jam i mbaruar, po nëse po më shpëtoi rrethë. Po provoje ti një. Po shpëtoi. Jam në dorë. Ndërmjet të risk, Denis. Denis po përpiqet të imagjinoj. Denisi po përpiqet imagjinoj një ndryrje në frumari nga goja. Jo. Deni gjithsesi gjithson ndjej gjë. Bravo. Kur do që t'ia bëj? Ja kapitenia më ndihmoi, kapitenia më ndihmoi. Okej. Kur do që t'ia bëj? Si unë, si Albana, si ndonjë tjetër. Okej. E rëndësishme është që finalja mos jetë me kështu me fund të velat mos jenë të zeza, po të jenë të bardha. Fix. Gjithsesi unë duhet ta pyesja Benin, po gjendja e zemrës së ti si paraqitet. Pra infarkti e ka dëmtuar zemrën e Eriksen apo e ka kaluar? Po, normalisht sepse kalosh një arrest kardiak, normalisht ndikon, kuptohet dhe muskujt ai duke mbështetur ti ta. Un jam shumë i mirë kjo pjesa, kam një informacion të rëndësishëm. Po, pas beni. Po, me fjalë, ai duke mbështetur EKG-ve të ndryshme për të parë nëse ka tërheqje muskulare në zemër këtu më radh, por sipas specialistëve mendohet që ai nuk do të luajë më futboll. Sidomos në Itali, që tepër që në Itali ekziston një ligj që nuk e lejon. Nuk lejohet, po e vërtetë. Për çështje kulture, kur ndodhi infarkti brenda 6 orësh, nëse ndërhyet, rikuperimi është gati në masën 99%, nëse pra pjesa e dëmtuar fjala vjen riparohet me një stand, siç njohim me gjuhën në jargonin e zakonshëm me unaza. Pra, ka ndodhur një bllokim dhe hapet. Nëse kjo gjë ndodh brenda 6 orësh, rikuperohet e gjithë pjesa e dëmtuar. Nëse kalon 6 orësh, qelizat e vdekura në atë zonë, aty vdesin qelizat, thjesht kaq është, bllokohet qarkullimi i gjakut që çon oksigjen. Denis mjeku i përgjithshëm. Okej, po bën. Po gjë po duket vetë sikur gjoj trupi dhe shëndeti. Po pse mos e kujtojmë dhe flamur topin ton të dashur në kuadër nostalgjie. Një vlerë ishte edhe ai. Dhe prej atij kemi mësuar edhe shumë gjëra ndërkohë. Sepse
sot lajmi lajmet, sot nuk e kam fjalën për ditën e sotme, por lajmet sot në përgjithësi janë ai tha ti qeros, ky tjetri i tha ti ti e legend dhe lajmi i parë ky i tha kështu, ajo i tha kështu. Ja, Denisi bën diferencën në këtë aspekt. Jo, diferencën e bën flamur topi jo, unë, se unë përcolla atë që na kam mësuar ai, po. Përmendni një emër dhe përmendni një. Okej. Dhe vim në countdownin e ndeshjes më të bukur të kësaj dite besoj, midis Holandës edhe Ukrainës, Andriy Shevchenko. Është ky njerëz që ka qenë një futbollist i jashtëzakonshëm me Milanin, ka luajtur edhe me Chelsea njëkohësisht, por shkëlqimin e pati me Milanin natyrisht. Një super futbollist që sot drejton kombëtaren e Ukrainës. Ben, si tifoz i Holandës, çfarë do na thuash tani për këtë ndeshje, se unë dhe Rovena sa të mbarojmë këtu me vrap do shkojmë diku. Edhe do marrim një birë të freskët dhe do shohim me siguri Holandën. Do bëjmë një çik thashë theme për to. Patjetër, pini dhe i gjot për mua atje. Po ti ishe këtu me siguri do ishe me ne, po kjo është shpirtërisht me ju. Qose do na kapësh. Po mund ta kesh në linjë. Do ndodhi prap. Okej. Okay. Po Ben. Jo, unë presoj që Frank Boer me fjalët ose holandezi fluturues tari që ti provoj gabim shumë nga kritikët e tij të cilët thonë që ai nuk është njeriu i dur për Hollandën, gjithsesi kuptohet ai vjen pas asaj çka ndodhi që nuk kualifikoi dot Hollandën në botërorin e 2018-s dhe ai shpreson të ketë një lloj rikthimi. Mm-hmm. Gjithsesi unë besoj se me lojtarë siç ka ai si me fushorin e Barcelonës, për shembull Frankie de Jongun apo mbrojtësin e Juve-s De Ligt, kështu besoj që Hollanda duhet të ketë një lloj kali, po them i zi këti kompeticioni. Po, mund tjetë një nëndetë, thua ti që mund të dalë këshu shpejt e shpejt aty si me lezet, si me qëti në kache dhe pasaj edhe mund të bëjnë një surprizë, apo jo? Po, sepse është Memphis Depay, gjithashtu në sulm, ka dhe sulm gogja të mirë, që unë nuk dyshoj që sot fiton Holanda në Ukrajinë. Ti mendon që fiton Holanda, në fakt? Absolutisht. Edhe unë. Edhe ti fiton Holanda. Okej, unë si njeri që kam gjithmonë se ti kundërshtoj? Jo, përveç se kundërshtojmë si natyrë. Jo, derisa s'bak. Okej. Ne kundërshtojmë këtë tani. Me që ma vut këtë dank, unë po justifikoj, unë mendoj që fiton Ukraina sonte. E kam kështu dëshirë personale, nuk po ju kundërshtoj. Tani Beni është duke thënë tu thaf të goja, po nuk po e vut. Është dashamirës, është dashamirës thot mos dal nga ajo studio. Okej, ndërkohë Ben, nëse mund të të pyes, cila ka qenë Holanda më e bukur, se për mua ka qenë ajo e nostalgjisë me Gullit, Rijkaard dhe Van Basten, dhe Rovena mbështet ndërkohë se të gjithmonë e shkuar është më e bukur se e tashme, nuk e di pse na ngjan. Jo, ishte e bukur, por nuk tani un smerem me këtë gjë, kështu që un ngroduar. Është ajo futbolli total. Po pra, ishte me Cruyffi e shpiku, ata e zhvilluan pastaj edhe e perfeksionoi okay, Barcelona me Rijkaard, me Rijkaard pastaj me Guardiolën. E kamera botërorën Argentinë që ka qenë jashtëzakonshme. Jashtëzakonshme. Super. Imagjino kur përfituroi tani Albanën që as nuk e ka idenë fare çfarë bëhet dhe thot kur do mbaroj këtë emisionin që ti. Ja këta vjen. Po, prandaj nuk e di se si mund të jetë bota Ben pas, për shembull, fjala vjen pas 20 vitesh me brezat që do vinë që se kanë fare çështjen e historikut. Ndoshta mund të jetë më mirë se do jenë më rahat. Po ne do flasim për këto vite që po jetojmë tani, pas 20 viteve do kemi nostalgjinë e njëjtë. Denis, pse është kështu? Pyetjet janë mbas 20 vite, do jenë, e mbani më si ka qenë TikTok-u atëherë? Po, patjetër. Instagrami. Dhe mi gjyshej që kemi pasur Instagram. Gjithmonë kjo ndodh nëse Covidi nuk ka psuar mutacion të jashtëzakonshëm. Dhe njerëzit mund t'jen bërë plan gjithë për shumë. Si Shreku. Po. Si Fiona. Okej. Ben Manaj nga Londra, shumë faleminderit, shumë kënaqësi ti sot na e morë emisionin në kuptimin që na dhe aq shumë dinamik edhe ishte në sholi emocione shqiptare londinese. Mes nesh po. Ndoshta ti ishe Chelsea. Faleminderit. Ti ishe Chelsea, Rovena ishte brava, ne të tjerët ishim dera, e bëm një kombinim, hape mbyllë çile, hape si thon Shkodranu, do sa shpresë dhe kryjm sot këtë paso. Shpresojmë që kjo ndeshja Holland-Ukrainë do jetë tani me spektakël edhe me gola, sepse në fund fundit ne qef kemi që targtohemi. Se kush fiton pak rëndësi. Holandez. Gjithçka është totale. Okej, okay, po, e vërtetë. Si vetë Amsterdami plot bar. Okej. Okay.
Faleminderit, do dëgjojmë prapë me siguri së shpejti sepse europiani vazhdojnë sapo ka filluar, ne do jemi besoj edhe në herë të tjera në paso. Faleminderit Ben Manaj nga Londra, mbrëmje të bukur për ty. Ju përshëndes gjithë veçanërisht Rovenën. Okay. Edhe unë të përshëndes ty, veçanërisht se dy të tjerë ti kam këtu përballë, kështu që ti je speciale fare dhe dëgjon ndonjë këngë time në sot. Më kujto. Patjetër. Ju të përshëndes ty dhe edhe Londrën. Një super atmosferë miq edhe goxha na solli të gjithë adrenalinë pozitive, kështu që unë mendoj që ta mbyllim këtu edhe t'i lëm njerëzit të shijojnë tani. Ndeshjen e radhës. Holland. Ukrainë. Kjo ishte paso. Mbrëmje e bukur. Faleminderit Roven. Netherlands. Paso. Euro 2020.